Filloj mbledhe në Komisionit të ndorë të zgjedhjeve. Mbledhe që është pritur në 4 kolegë antarë Komisionit të ndorë të zgjedhjeve në një rënd vitët saktuar. Ndërkohë edhe si që jeni vënë dje për mes medjas, Presidenti i Republikës kanë dhjerë dhe ka dërguar në përgjësët dekretin me numër 211, 276, 2019. Dekretojnë në 20 programit e qeverisës vendore, caktohen për të zhvilluar ditën e tjerë në datën 13 tetor 2019, nënë 2 të dekretin fuqi me njërë. Nësë me që ka dhe përvejsu partive politike në vërdia, që pasaj të vakit të vitë, apo diskutime të ka vërdinë në statuën dhe përvejsu. Po këndë, si që ju parashkuro dhe ne një orë publikisht një dhe në këtë dekret, besoj se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e ka dhenë argumentimin e ti ligjor, përsa e përket në zgjedhjeve të dekretëve të presidentit në basë dekretit parë. Besoj që një vendim dhe një vendim i konsoliduari e QZ-s, se çdo dekret i cili përsh në basë dekretit parë që ka përcaktuar si datë zgjedhjeve dhe datën 30 qershor, është dekret absolutisht i paveqshëm. Këtë nuk e thëmë vetëm unë, nuk e ka thëmë vetëm QZ-ja, por së fundi ka thëmë dhe kolegjë zgjedhor. Do thoja, bëhem në dhjetë që gjëriu jeni në djeni, e zhvilluar në kolegjë zgjedhor dhe pjesë e diskutimit dhe shqyrtimit, ta qenë dhe kjoj dekret, dhe njështë dhe dekreti presidentit i qiki ta ta në basë dekretit parë, dhe thëmë dhe kjoj se qdo dekretit qiki të në basë dekretit parë, ka fatin e dekretit të gjithë, pra është absolutisht pravdeshë. Për arsye se të drejtën presidenti e kam kushtetut për të cilë dekret në basë 23 të kushtetutës vetëm një herë. Dhe këtë drejtë e ka kushtetuar në ko, dhe këtë e ka kushtetuar kodë i zezot. Në një 89 të ditë ku përcaktuar në njërën se si dhe ku presidenti mund të ushtërë të kompetencë. Dhe aji konformisht e ka ushtruar kompetencë në muaj në ndorë të vitit 2018, e kanë gjithë dekreti 9 muaj parë të të gjithë, ky dekret i cili ka caktuar datën 30 të zhvillimit të gjithë, i ka qenë pasojë e ditë, dhe është në përfundim të aset, në përfundim të pasojave, dhe më të në përfundim që është datë 30 në batë e vitë të gjithë të gjithë, dhe dekreti kërë, i cili e ka qëndizuar këtë dekret, e shpallur absolutisht përveshën nga Jusë KGZ, e shpësatuar, se ju shpallit, kësatonit, pasi në bazë të kodit procedura administrative, në një që e përre qenë, nuk ka nevojë të shpallit, por u kësatonit nga një rëkam, si që është KGZ-ja, ose në rastin më të mirë, tani të tashmë kemi dhe inventim qukate, e cila procitoj vendime qukate së legislatorë, da 24.6.2019, ku në arsultime e ti thot, në bingje, në kolegjë që zërdor, dhe këtë dytë, i cili shkutizon dhe këtë në datë spesin një mërë 2018, për shkëllim në zjetër e programën që e vëjtë që zëndore, në datë se e të shorë 2019, e shak administrativ autoritisht i pavreqë, në kuptim të njënë që e zetë paragraf i dytë dhe më aktë posë procedurës administrative, si pas të cilët, aktë administrativ autoritisht i pavreqë, është kur vjen në kundërshtim me ligjin ose jashtë kompetencës së organit që e kanë zgjedhur. Më konkretisht, thot, kolegi, kompetenca e presidentit të Republikës ushtohet nga paktrimi formal në anë të këtij, siç përcakton nënë 93 të Konstitucës. Ky përcaktim kushtues përcohet me dispozita të veçanta të shpërndarë në kushtues apo dhe ligje të tjera. Në këtë aspekt, presidenti sipas nënë 92 e ka ushtruar një këtë kompetencë dhe tani, unë e lezova këtë nukit se ku kemi dhemi dekretin e tretë, por sot gjukata ka shqyptuar të tytin, por në arsvetime e gjukatës, su e sfarë qartë që gjithdo dekret, presidenti ka drejt vetëm të caktojt datë zjedhë, nuk ka të drejt të ndryshoj ose të anulloj. Dhe këtë tot, po të lezojmë
në faqen 15 vendimit, thuhet që kolegji shmon të dalëcura që ndimë në këtë zësë, se të regjimi duke e shmetuar për rrugën zgjadore që të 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 Pra, këtë presidenti ka të drejtë të saktoj të zgjedhje, por këtë të drejtë e ka një kod të vizuar dhe kjo, për shkak të parimeve të sigurisë juridike dhe për mënyrën se si të organizojnë zgjedhjet. Dhe kolegji në pjesën arsyetuese ato të përsëritë. Në asnjë mënyrë të presidenti nuk as mund të ndryshoj, si që jemi rasin konkret. Pra, nuk mundet se tani kishim një dekret, në ndodhi që dekreti, në që sot jemi me ndryshim të atë zgjedhje. Nuk, thuhet në arsmetim, që nuk mund të ndryshoj dhe shkullizoj të atë zirë. Pra, në rrasin e të keri tret, kemi me ndryshimin. Po të zotë qakë për shëtu dhe Republikë Shqipëris, në nërin e të tret, presidenti cakon datën e zirëve. Në nuk suhet në asni gërën të se shëtu dhe që mund të ndryshoj. Se nga ndo të kjo këtë vjetë, tu pasaj vjetë që në batë e keri tret, në qinë të keri në katër, pasaj në batë e keri në katër në këtë i pjesi, dhe tu së kisha në barim procesi. Për shëtu dhe një shtetit demokratik, si dhe parime kërësore europiane për zhvillimin e zgjedhjeve të lira, të ndeshme, në kohë caktuar periodike, dhe që i e caktuar një organ konkret që ka dhejt vetëm për caktimin e datës është presidenti. Por, a ka pasur rase që ka ndryshuar? Po, ka pasur rase që ka ndryshuar. Ka ndodhë në 2007. Në 2007, me dekret presidentit, e ndryshuar datën e zgjedhjeve. Por, po të shikohet dhe ligji në atë kohë, si dhe e gjithë të arsëtim dhe në arsëtimin e kolegjit zëror, kur thuhet që e ka cituar në kolegjit zëror, vetëm ligji mund ka lejojë presidentit të ndryshojë apo shkurtizojë datën e zgjedhjeve. Dhe kemi një dispozit të posaçme në vitin 2007, ku në emi që e të të një, pika një, kodi zëror, vitin 2003, përcaktohet se për zgjedhjet vendore në vitin 2007, Presidenti i Republikës, pavarësisht të përcaktimeve të bëra në 78 të kodit, pasi që jemi rasë në kretë, në ditën e yres fuqit të krigji, ricakton datën e zgjedhjeve dhe jonë posë e njëzët shkurti të ndodhë në 7. Pra, kompetenca në qovë se do ndodhë të kjy shkak të ndodhë të një, ose kjy fakt të ndodhë të një, vetëm të vëndi mund të jetë një të drejt me liqë Presidenti i Republikës, për shkak që ja i do vërsove, që do ndryshonte datën e zgjedhjeve. Dhe, në asnjë mënyrë, nuk mundet që pavarësisht se është presidenti i Republikës, pavarësisht se është një organ i lartë i shtetit shqiptar, ka një të drejtë, por të drejtën e ka në një kohë caktuar. Shoh se koha ndryshon, kjo koha ndryshon me ligj. Të ligjin dihet që në ato kuvende dhe kjo kompetencë për caktim, për ndryshim datë. Dhe si pasoj që mundësit të zgjene një kohë tjetër, mund të ngjere vetë në kuvendit shqiptarës. Pa do thoje që këtë e ketë normalisht në shatrotisht për vetën si të këtë i dytë dhe ju si institucion qëndrore zjedhme duhet të vazhdojmë të administroni procesin zjedhor, të udhishin atërë dhe jemi shqiptarëve në 14 qeshor zjedhje të lira, për afarta, për gjithë shqiptarë. Fa një njerë. Fa një njerë. Nga kolegë. Së një nga të të kërës ka përëtëm me gjëllë në përësojtë së në Kjo është kompetencë. Ne bëjmë atë që ka ne kemi në kompetencë, të tjerë të bëjmë atë që ka kanë në kompetencë. Nëse pasaj ndodhin që jo në kompetencë që nuk të akonë me liqë, që nuk është të punë në komision që nga të zinë. Po, përëndirë. Po. Përëndirë. Në fakt, nuk është të dëmarë kështë të shtjelloj në qka në të e përë, sepse situata është analizuar, ka vendimarë të QZ-s, por ajo është më rëndësishme që sot kemi një vendim gjyqësor. Dhe duhet të sjell në vëmendje të këtyre si son vendimarrëse, por edhe më gjërë, që ne kemi një detyrim kushtetues që organet e vendime gjyqësore, eksaktisht është 142 i kushtetutës, në cili shprehnimisht duhet analizojnë, na detyron sot jo vetëm si institucion të vendimarrësh, por çdo institucion publik në Shqipëri ka një obligim kushtetues. Në bazë të 142.3, organet e shtetit janë të detyruara të ekzekutojnë vendime gjyqësore. Ne sot kemi një vendim gjyqësor, i cili blen një lloj si në pjesën e dispozitivit, ashtu edhe në pjesën e tij arsyetuese,
ka të njëjtën detyri, të njëjtën fuqi detyruese për nëse institucion dhe pjesën e arsyetuese të kolegjit u duhet të ndalet, por është trajtuar gjerësisht dhe është konkluduar se çdo ndryshim i datës së zgjedhjeve, çdo anulim i datës së zgjedhjeve, është një akt absolutisht i pavlefshëm. Dhe në këtë premis, sot ne kemi një hedhim gjyqësor, çdo diskutimi mbi të do të ishte i tepërt, nuk do të ishte një diskutim mbi baza ligjore dhe kushtetuese dhe nuk do të ishte më tepër një diskutim institucionalisht i përgjegjshëm nga ana jonë. Ne kemi detyrimin e përcaktuar në kodin zgjedhor për të organizuar zgjedhje, kemi përgjegjësinë për të administruar këtë proces me detyrime që burojnë nga kushtetuta. Dhe sot unë po i rikthehem kushtetutës për gjithë arsyet që ne kemi thënë, për gjithë arsyet që ne janë bletëstuar nga gjykata. Dhe sot kemi vetëm një detyrim, të zbatojmë një vendim gjyqësor, i cili është i formës prerë dhe si tillë besoj që nuk ka nevojë për komente të mëtejshme. Po, faleminderit. Nga kolegët tani. Po. Unë shkurtimisht dua të vijoj në gjithën e kolegëve. Në konkretisht jemi në kushtet e ekzekutimit të një vendimi gjykate, i detyrueshëm për të zbatuar. Dhe një vendim gjykate është pjesë integrale e procesit në tërësi, të një procesit që është ndjekur me detaje nga ana jonë, duke filluar në mbledhjen e datës 10, në mbledhjen e datës 13 qershor, që konkludoi pastaj me vendimin e datës 24 qershor të kolegjit zgjedhor. Dhe është detyrë e padiskutueshme Komisioni Qendror të Zgjedhjeve të zbatojë lutrimet e kolegjit zgjedhor. Kjo besoj që i përmbledh fitoren dhe nuk ka nevojë për asnjë lloj diskutimi tjetër, po vetëse të vazhdojmë me rendin e ditës në mbledhje drejt zgjedhjeve në primë të shohës. Po. Ndoshta tash nuk i takon fare këtë tavolinë, po thjesht për një artikulim edhe doktrinar, edhe religjor, sepse shumë fjalë u thanë nga agronom që bën juristin dhe nga jurist që bën agronomin këto ditë në vendimarrjes së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, përpara se të dilte vendimi i formës prerë i Kolegjit Zgjedhor të Gjykatës së Apelit, i cili përfundimisht e mbylli këtë debat, pak më brata që kanë nënë, po kujtoj atë pseudo-argumentin, po saktësisht pseudo-argumentin e votimit në fletorën zyrtare të dekretit. Dekreti për momentin nuk është votuar në fletorën zyrtare, kështu që nga kundërshtimi i agronomëve juristë, agronomëve, agronomëve juristë, ne duhet presim që të votohet në fletorën zyrtare, a i dekreti. Në fletorën zyrtare votohen vetëm aktet normative, si pas në 117 kushtetutës, dhe të tjerë aktet cilët detyrohen me ligj të votojnë dhe marrin fuqinë vetëm për prej votimit fletorën zyrtare. Tash të ndajë mendje njerëzia. Nëse ky akti duhet të hyjë në fuqi dhe i merr fuqinë nga fletoria zyrtare, ky akt është akt normativ dhe do të presim derisa të votohet fletorën zyrtare. Kur botohen të tërë rezultate, e një manjë të diskutim për e të vlenë, pa qëka se arke absolutisht i pavleshu, dhe është botohet, dhe është mos botohet, nuk ka të s'ka marrë forcën që se ka, se nuk ishte nuk vetër. Për ndryshe, arke nuk vetët në arke individual, edhe jam do të presë të digjoj, se si do të gjithë qka e kanë tënë, do të marrë në vrapsh, për të filluar të argumentojmë se si jo po fletore rezultare nuk i je posaqërisht fuqi, sepse akti e merë që me shpallin e këshu me ratë. Por, këto e momente, relativisht edhe historike në një kamë. Nga edhe njerëzit duhet t'jenë serios. Duhet t'jenë serios në atë që thonë. Nëse nuk dinë se shtonë, në mirë kështë. Ju falem dhe. Po, zotës në mirë. Faktikisht që nga përre të kërët parë, u përpo që kjo e temën për debati e analizve, juristve, popullet, për ditë gjemë argumenta, kush ka drejt, kush ka drejt. Unë jam mërruar në këtë post, jam antarë i Komisioni Qendror të Zgjedhjeve. Dite që parlamentet të thotë që kjo është Komisioni Qendror, është kjo e zgjedhjeve, po më kërë e zgjedhjeve, të arërë. Nga dita që kjo është Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, kejnë për dëftur funksionale, të organizojnë, të bëjmë zgjedhje, të dajnë datë zgjedhjesh
në kone përcaktuar në kodizetor, në të muaj parta të zgjede, nga në të muaj që të mrapa, të së nëve kërkitës nuk kam në asë lojtarje të i shtyj, të amulloj, sekretoj, vej datë tjetër, nuk kam në asë lojtarje. Ne të vazhdojmë dokumentisht me verbën e komisionit, njashtë në ndarë gjithë këtë votimit të gjitha kërzarëzot në gjithë Shqipëri, gjithë që është gati, ditë në djerë, gjithëtarë të vend, votojnë, pa të ishë kanë kandiduar në zjerë. Falenderit. Po, falenderit. Jemi në situatë absurde, kjo nuk diskutohet dhe nuk është jam në rejtare, a i që janë një bajtë sekretarit së vërtetës. Jemi në sinjarisë situatë absurde. Njësërdën nga kolegët nga paraporësit, që përmën në shpetarën zërtarë. Ministria Drejtësisë e kanë gjerë, ka vendosën në shpetarën zërtarë. Asë një institucion, apo subjekti cilë nuk e ka këtë dhejë, apo këtë kompetencë. Ministria Drejtësisë ka gjithuar që vend për të vendosët, dhe besoj që në shpetarën zërtarë nuk vendosën në akët që janë. Po, ju gjoha një, dy, tre, katër, pes, një janë pëtëroni, unë me ka gjithësi u dërnojë të pisë një tjetë. Po, është të dukim një gjohë që punohën nga pishë që qëtë... Që do të thotë, që do të thotë, që do të thotë, që do të thotë, që është rëtërë, të gjithishme. Andrija. Ani ka folur kolegju për ilishëm i palishëm të debat paktën për palishëmër i impaqin dhe presë përkaktë. Po për një shmëri ju flisni për votime e pa votime. Ka fort kolegjit zgjedhor për të gjatë dhe zotë zguri i gjeni dhe më të vjetër dhe tu kemi bëjnë debat shumë ma për pjithë e gjukatër. Kishin dhe akademendime për vendime gjukatër shumë e pashë, për vendime në dyshë. Dhe e kemi thëmë, ka fort kolegjit zgjedhor nuk folet me për të qeshë. Pa me në për të themë, foli gjukatër, vlisni se si do realizohet procesit, vlisni për tema tjera, po për qëfar për edukata, e lishme për e pa lishme për debat e kam duhet për legislator dhe duzan ju si atar një vjetër i institucioni i cilje e kemi të mundua për të madhe për rastet të ndryshme që janë ndryshuar praktika në basë për e zgjedeve. Kemi bërë atë normativ në këtë zonë zgurin, ti, aty dhe unë të. Êshtë bërë atë normativ në basë i kam baruar doja, a bajtë të mështë për legislator, ahë normativ, një qëmëdurija se kohë, për legislator e ka një fuqi, me mori mandatin zonë Lurëzim Basha 4 vjetë, për atë dhe praktike, për atë takë normativ i kriuar në basë për legislator, me në ti për legislator, vazhdoj për qesin e ushtoj mandatin. Kantaj, sot kam takë një vendimin i kolegjit, si që dhe ju mbali një një qëndrim. E keni zbatuar në të kohë vendimin e kolegjit, dhe me të fot të ardhutin debatin për këta. Akte të tjera vazhdojnë një diskutoni, keni të drejtë dhe një kërrimi. Por në basë gjukatës, ju së mund të diskutoni me është apo ju i atë të ishë pavit. Gjëratë e gjukatë, dhe në asë nesë në diskutoni. Arjën dhe në jemi një kulturë. Atere, qëfar ishte me i përmëndat vendimin i patës? Kus ishte objekte? Një subjekt zgjedorë, domë të që registrojë nga fjeda vëtime. Kjo ishte kërkesa subjekte dhe kjo u trajtua në kolegjë. Po thomi kjo është detyrushme. Po e detyrushme, i da e pëgjiri, partia unitetit pautar, është në fjeda të vëtime dhe do të gavojë, do të kërërojë. Po mundohem një farë mënyre të bedo një analisë i kundër ju të tjerë. Këtë dekret që në tonë një është të detyrushme, këtë dekret ka dorë që ka delë. Po këtë gjendim i gjukate i vajti këtë dhe u trajtua? Dhe orëve që ka delë. Êshtë një vendim këtë djerën i rritë, dekret i fani, dhe thonë zgjede për rëgandet dhe kjeverisë zvendore, ca këtonë për të zhvegojë ditën e dirë me ta 13 dhe tërë dyrë. Këtë dekret, këtë dhjesh më nështruar, se s'po kuptoj. Për në vini përbara mundet, se kur ne po refuzojmë për të respektuar një vendim gjukata. Jo thash, vendimi gjukata si parë, kështë të të dhe një objekt tjerë. Dhe nuk asë nuk duhe këta të diskutoj dhe të putem në debatë për atë. Ta fillojnë këtë tjallia e parë, jo thash. Situatë të curë, unë e kuptoj. E kanë putar institucionin në një tension, dhe në një moment kaqë kritik, sa kur në njerë nuk ka qërë. Beteja lufta, lufta politike, realisht që zhvillohet ndërmjet subjekteve, institucioneve, e tjerë tjerë, nuk ka bërë asë më shumë, asë më pak, por ka qërëditur zgjesit, ka qërëditur votusit, ka qërëditur qytetarë qytarë.
është katër pjesë. Nëse dikush merr përsipër se kur flet, kur analizon dhe kur vendos, ajo është e vërteta, nuk është kështu. E them me përgjithësi. Situata e krijuar dhe pa të e kohëve të fundit me dekrete, pa dekrete, mënyra se si është, se si janë shmatur apo janë sjellë padot, pa një zgjedhje për mua, pak në logikën time, të plotë, racionale, institucionale, na ka sjellë këtë situatë jemi sot. Unë besoj që përgjithësia nuk e ka forcën, fuqinë, takatin nëse do të them shqip, për të pranuar dhe për të mbajtur në kohës pensa tila. Të tjerë për plasën, tu vjenës në një farë mënyrë për të zgjellur dhe për të dhe okej situata. Për të mos u zgjatur, se në shikoj edhe në randë e parë, pa marësi shëndrimi, për kërse diskutuam ka gjatë. Unë besoj që ne kemi detyrim edhe një, për të qartësuar zgjedhjet, për të qartësuar votuesit, për mënyrën se si ata votojnë. Janë zgjedhësit, janë qytetarët shqiptarë që duhet votojnë të qartë, të qartë. Pak të tensione dhe keq kuptime që vjen jo për shkakun e tyre, as për shkakun tonë, po për shkak, do të thashë edhe një herë, të një konflikti kaq të madh politik që është ndërmjet partive. Dhe në këtë kuadër, në funksion të detyrimeve tona, për të qartësuar zgjedhësit qytetarët votuesit shqiptarë. Unë do të bëja një pyetje kolegëve, që ndoshta mundet të reflektojnë në qëndrimin e tyre për të pranuar dekretin e presidentit si të tillë. Është një pyetje shumë e sinqertë e imja, do thash, gjithmonë në funksion të qartësimit të zgjedhjeve dhe të votuesve të qytetarëve shqiptarë. Janë ata që duhet të shkojnë dhe duhet të jenë të qartë, duhet të jenë të qetë, duhet të jenë të mirë kuptuar për gjithçka që ka të bëjë. Jo vetëm me datën, por me gjithë procedurat e një procesi zgjedhore. Këtu po e mbyll me këtë thirrje time, nëse do të vlerësohet. Okej, nëse jo, anëtarët janë katër anëtarë që kanë pritur ndërtim, atëherë jemi detyruar të vazhdojmë me procedurat. Po para se të merri gjendje nga dyta. Dhe si kjo është më e mirë. 25 objekte të dhëtorë. Lutem. Atëherë se këtu u hodhi të tani, të lutem se tani jemi pothuajse në terma personale. Një nga antarët e kësaj tavoline, kryetarës i këtë institucion, ju kërkoj, kolegët e këti, të pranojnë së dekretin të që është rështurë. Unë do të kasë në tim, kolegët më të rishtë, dhe cili ka vëlletin e të di, bob në ti. Ky është tempi, ky është tempi i kësaj gjësë që po ndosë dhe nuk duhet të ndosë. Diferenca e madhe që njerëzit duhet kuptojnë midis dëshirave personale, vullnetëve personale dhe dëshirave dhe vullnetëve të ligjit. Gjithë kjo që po ndodh në Shqipëri është një përballje e madhe midis rregullit edhe pazarit. Rregullit edhe pazarit. Ose do t'i qëndrojmë ligjet dhe shtetit të së drejtës, detyrimet që çdo funksionar publik, duke filluar nga kreu i shtetit, ka për të respektuar kushtetutën dhe ligjet, ose pastaj do të themi në një situatë parashtetore, ku do t'i zgjidhim mos marrëveshje përmes pazareve njerëzore, individuale, të popullit. Ne, në këtë institucion, nuk e kemi këtë mundësi. Nëse nuk na pëlqen puna që bëjmë, kemi mundësinë sot e gjithë ditën t'i aktivizojmë dhe t'i largojmë. Për sa kohë që ne rrimë në këtë institucion, të paguar nga taksa paguesit shqiptar, të cilët na kanë vënë këtu, sikundër kolegut ta, në komisionin qendror të zgjedhjeve, dhe jo në komisionin qendror të antizgjedhjeve, ne kemi vetëm një detyrë. Një dhe një të vetë, të bëjmë zgjedhje. Dhe ne, vetëm këtë mundësi kemi, nuk kemi asë të lojë mundësie. Në qasjen tonë, si qytetarë, si individ të zakonshëm, ne mund të mos në pëlqejë këtë situatë. Mua personalisht këtë situatë në të pëlqejë. Do doja shumë të punoja në kushte të pashta, ku gjithçka të shkonte mbrojtë, politikanët me që të pengonin
të bashkëpunonin me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, partitë politike të ishin atje për të mbrojtur vetdijen qytetare për rëndësinë e shtetit të drejtës dhe demokracisë. Jo, nuk i kemi këto kushte. Ky ishte fati i demokracisë shqiptare në këtë periudhë të maturimit të saj. Data 30 qershor është ditë shumë e rëndësishme për shqiptarët. Nuk do të shkojnë të votojnë sepse me pa tjetër do të kenë kandidatët më të mirë. Në fakt në disa bashki do të kenë vetëm një kandidatë, fatkesisht. Do të shkojnë aty për të treguar se janë pro kushtetutës dhe ligjit, për të respektuar ligjin, shtetin e së drejtës dhe jo pazaret politike. 1, 2, 3, 4, 5, e ndroj datën, e hej datën. Ky është anti-ligj. Ligj është ky. Ky dhe vetëm ky. Kushtetuta e Republikës. Ne kemi një detyrë të vazhdojmë të organizojmë zgjedhjet në datë për jetë shqiptarëve, ku hapim qendrat e votimit, t'ju mësojmë të drejtën kushtetuese për të votuar. Faleminderit. Po, faleminderit. Edhe një njërë përsëris kërkesën time. Kjo situatë ka që rëndit për rësijasi, ka që rëndit për votusit shqiptar, ka që rëndit për qytetarë. Është dhe të rejonë për t'ja u bërë qartë, për t'ju bërë votusit rësijasi, të shkojnë tje t'i qartë në ushtërimin e fiturës të rejë kështet kusaj. Ka të njësët shumë e tjeshtë, edhe atë si kuptova termë për të rejtë për të rejtë. Përse të rejtë kam individuale dhe nuk besoj se të bëndë të përnaqër, e kisha për vete, kam bisa e të përnaqër. Atërë, të rritin e për do të bashkoni me rritin e birës, të tjemi i qartë një të një të qartë, se kaj një që. E në që e në që të rritin e birës, për në që. Po e në që të rritin e birës, për në që. E kemë në që të rritin e birës, për në që të rritin e birës. Komisioni qendror i zgjedhjeve vendosi, miratoi kërkesën e Federacionit Kran Kosova për akreditimin e 4 gazetarëve për vëzhgimin e procesit zgjedhor për organet e qeverisë vendore të 30 qershor 2019, sipas listës përcaktuar në ditën nr. 4 të bashkëpunës së vendimit. Kush është dakord? 5 vota pro, në kundër miratohet ky vendim në fuqi më një herë. Kundër këtij vendimi mund të bëhet takim kolegjit zgjedhor brenda 5 ditëve nga shpallja e atij. Vazhdojmë me pikën e dytë. Partia Socialiste e Shqipëris, bazuar në të verifikat të dy gërma dhe e kodë të zedot, ka parë që të kërkes, ka një linë dhe një në tajë këzazërës në poqët. Një linë dhe një në tajë këzazërës në të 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 të
devrimin ve Emine'nin tarihleri kazandığı sonra bir sürü devrimin ve Emine'nin tarihleri kazandığı sonra tersi şart devrimin ve Emine'nin tarihleri kazandığı sonra tefeniye devrimin ve Emine'nin sekreteri kazandığı sonra tefeniye devrimin ve Emine'nin bir alt tarihleri kazandığı sonra tefete devrimin ve Emine'nin bir alt tarihleri kazandığı sonra tefete kadar ve devrimin ve Emine'nin tarihleri kazandığı sonra tefete dü. Nu că noi sfoați pe chestia propozimea de proiectivă la Comitetul Socialiste. Ea am propus evenimente de atât de improvizator, pe acel proiect de vin, tot și primul dată în capitul. Da, pentru că discutim. Komisioni qëndroi zgjedhje dhe vendosje. Kujdesi nga detyra anëtarëve dhe sekretarëve të KSZ-së sipas lidhjes 1 dhe 2 të emroi anëtarëve dhe sekretarëve të KSZ-së sipas lidhjes 2. Kush është takot? 4 vota pro, 1 kundër, 1 harkohet, këtë vendimin kërkimi një herë. Kundër këtij vendimi mund bëhet ankim kolegji zgjedhor pranë gjykatës apelit Tiranë brenda 5 ditëve nga shpallja e tij. Po pika e tretë. Komisioni qëndroi zgjedhje dhe vendimi nr. 259 të emrit të disiplinës në ndërlidhje. Ka për sa shkuar si rodin në mërë notat të zazë nësë nëmër 2, Palatë dhe Sportit që azit e vishë në si të faqë 650 mërë të apërë për shkaj shkodër. Merit një nëmër 2 në gjeshtë të 4.500 në nëmër 2, ka të sa këtuar si rodin në mërë notat të zazë nëmër 3, shkodër që nga zëj nuka në palinë së sajë në si të faqë 200 mërë të apërë. Në shekë i qazë të shkodër, në datë 27.6.2 në ushtrim për vegjësit të përgjësit të iqësit e të sekuatit skriuar, referuar në shkresa të kërkari për shqit shkodën për gjirim nga vjendere të që cilat një amin në përgjësit dhe atërstim të saj, cilë është qëtësime të përcenarën të zërëzirat 2-3, ka përbëzuar për dushimin e këtë dy vendoreve, si më poshtë për vëndën në vëndë të zërëzës në vëndë nga vëndë sportit që azim e vishin, në shkodën arbet të në temë bronci, palinës të në vëndë, në si përfaqa 400 mërë. Për vëndën në vëndë të zërëzës në vëndë, nga shkolla Shenja Zejuka në shkollën në Bëjmë Broci, parjesta në njërë, njësi përfaqë 150 metrë katorë. Këza zërëzëja nëmër 2 kanë 140 metrë në altimi, dhe si përfaqëa përdojnë nëmër voda dhe tjetë këmë parë se 30 metra, dhe zërëzëja nëmër 3 kanë 200 metrë në altimi, dhe si përfaqëa përdojnë nëmër voda dhe tjetë këmë parë se 150 metrë. Kryetari bashkët shkollën i ka bërë publike kërkesat e sajtë në rinjë ambjeneve të cilat janë vëgjësit administrim të Vashkët Shkodër, la vjetë ku administrata zero në zazës nëmër 2 dhe 3, ushtërë pulsion e kërë për përgatimit e proqeti zero të datës 3 që shkodë 2 dhe 3 dhe 1 dhe. Pa kërkesa të dhe propozora, përcëri kushet e projenit për saktuar në minutë të 24 të kodë 0. Vashkët Shkodër, për një përshirën në atë. Falimderi, për të diskutim. Komisioni të ndërri zgjedeve vendose. Të caktoj vëndin e nëmërimit votave, zazës nëmër 2, në shkollën Arben Broci, palesta nëmër 2, me si përpaqe 400 metrë katrorë bashkia Shkotër, dhe 2. Të caktoj vëndin e nëmërimit votave të zazës nëmër 3, në shkollën Arben Broci, palesta nëmër 1, me si përpaqe 150 metrë katrorë bashkia Shkotër. Kush është dakord? 4 vota pro, 1 kundër, miratohet, ky vendim në fuqinë njëherë, kundër këtij vendimi mund bëhet takim për legjën zgjedhor pranë gjykatës apelit Tiranë, brenda 5 ditëve nga shpallja e tij. Po, vazhdojmë me 4. Komisioni që nëzirë në zbatim të përsakim për një njëse në të ka prej për të zedor dhe e kohë dhe për nëllohë për tjesi për zedor dhe atë zedor në zbatim kësaj kompetence dhe në përbushet dhe tryore e kërganizim dhe atëmishim për qësit zedor dhe datës 36.2019. Komisioni që nëzirë në realizohë dhe problematik në referuar në të gjatë një kohë në zhëgjim në qëtë dhe në përputin në regullat për qësit zedor. Shtu prefekti Qatë Dibër, nga 26.6.2019, ka informuar problematikat për dhe sajtë nga votimi në ZAZ nr. 16. ZAZ nr. 16 është kja marë, ka për të rritë në teren dhe ka informuar dhe problematikat për qëllën e votimi që në poshtë. Qëllën e votimi nr. 26, e cila të vëzës të aktuës në qëllë shënëcojë shatë në Brita. Qëllën e votimi nr. 0.29, dhe qëllën e votimi 0.29 fraksionin, propozohet të aktuës në objekin për vatë Shahin Stefanasi. Qëllën e votimi nr. 0.31, propozohet të saktohet veqinë shënëcore Larja Drita. Qëndër votimit nr. 0.32, propozohet të saktohet në drejtorin e Higjerës Borel. Qëndër votimit 0.39, propozohet të saktohet në objekin privat Arni Gjoka, dhe qëndër votimit 10.05, propozohet të saktohet veqinë shënëcore. Gjitha shëpërtari bashkës në gjithë, datë 26.6.2019, ka kërkuar dhe një atërëzimi për nëshim dhe vendohet se qëndës votimit, ka kërkuar dhe një atërëzimi për nëshim dhe vendohet se qëndës votimit nr. 0.24, nga qëndër shënëcore në shkollën në Lëqane, në Dërfanë.
Këzë zemë në 22 bashkjat avaj, ka kryer verifikime për ambjentet e qenan votimit, por ka konstatuar gjendje papërshtatshme infrastrukturore dhe mungesë të kushteve të sigurie, po ashtu dhe disa pronarë të ditë nuk kanë planuar të vënë në dispozicion ambjentet për qenat e votimit. Kështu që ka bërë propozime për ndryshimin e disa dhe të zazës, në bashkitë të zazës 22, si më poshtë, që në votimit 21-26 dhe 21-26 falsumin, propozohet sa kërët në provikin e shkollës njës më kolegë. Që në votimit 21-68 fraksionin, propozohet sa kërët në provikin privat i nëzit gjotësi. Që në votimit nëmër 21-84, propozohet sa kërët në shkollën në leqare e qëri kurti. Që në votimit 21-71-71-78, propozohet sa kërët në qëllën shnetësore. Që në votimit 21-86, propozohet sa kërët në shkollën në leqare e legendja. Që në votimit 21-85, propozohet sa kërët në shkollën në qarje e Linga, që në votimit në mëllisë në 77 fraksionin, propozohet sa kërët në objektin privat Gjitan Alia, që në votimit në 28, propozohet sa kërët në ambulans. Nuk i bërështu situatën, faktët e referuara, pra e qësit të projekt dhe dini për shqipinë në vjetëmi. Panem dhe, përët e të shpukinë? Komisioni të ndorë i zgjede dhe vendose, dhe dhëmje në autorizimit për ndryshimin e vendodeve të qëllëve si pas lidhjes një bashkëridhur i vendimit. 2. Komisionet e zonëve të administrimit zjedhore nr. 14-16-22 të publikojnë një njërgjisa të zjedhve në vendodhe të qëndër të dotimin caktuar në këtë vendet. Dhe 3. Kryetari i njësi sivirisit vendore të njëftën një njërgjë zjedhësit për vendodhe në qëndër të zotime. Ku që të akord? 4. Do të akrojnë në kundër një anëtojt, këj vendim në një kuqime njërë, kundër të vendime mund të bëtë ankim për ligjën zjedhore të njëkatës sa apet i tjera, brënda 5 ditve nga shpallë e apet. A mi përket procedurale, në mëtëm sekretarit të gjithëshëm, duke qënë se konstatimi për më shumisë absolute të dekretit të presidentit u bënë në mërë deklarative në shumisë antarët të mësë në gjëndorë të zjedhe, të gjitha diskutime tona dhe vendimarjet e registruar në proces verbal të zbardhë në stanë shpejt dhe proces verbali të kaloi përfajsuzet të osve o dirit dhe të gjithë të pavet të ambasadet të interesuar për të marë materialis dhe medjet. Tjetër, s'ka atërë të për më ndelë e komisionit të ndrojë zjedeve. Për më ndelë në ashtë, dhe një përëm për orën dhe rendin e vizës.